Ullim për ata që i zë makina dhe 5 metoda të vjetra që funksionojnë. Të gjithë kemi në shtëpi medikamente të ndryshme për probleme si djegjet, prerjet, të vjellat e të tjerë. Mjafton të dimë ti përdorim ato. Me anë të kësaj video, unë do ju sjell dënjo me disa metoda popullore të trajtimit të problemeve të ndryshme, të cilat mund të duken pak të çuditshme, por funksionojnë. Vodka për erën e keqe të këmbëve. Nëse keni probleme me erën e keqe të këmbëve, thjesht fshini ato me një pecetë të lagur me vodka. Vodka përmban alkol dhe veti antiseptike të cilat i thajnë shpejt këmbët, ndërsa largojnë çdo bakter të gdhendur në to. Akullore për djegjet e gjuhës. Të gjithë i duam akullore për shkak se janë të shishme, por përveç se kënaqin dëshirat tona për diçka të ëmbël, mund të qetësojnë gjuhën tonë të djegur pasi kemi ngrënë një copë pic të nxehtë. Një klub akulli, një kub akulli, kos i ngrirë ose ndonjë pije e ftohtë kanë të njëjtin efekt. Kos për erën e keqe të gojës. Përveç mentes, e cila freskon rrugët e frymarrjes, provoni kosin. Bakteret e gjendura te kosi mund të eliminojnë bakteret e këqija që shkaktojnë erën e keqe të gojës. Kështu që herës tjetër që nuk do të ndiheni mirë me frymarrjen tuaj, hani pak kos për të eliminuar bakteret e këqija. Listerin për puçrat. Kjo mund të tingëllojë e çuditshme, por listerina funksionon shumë shpejt për përtharjen e puçrave. Shysni pak pambuk në listerin dhe aplikojeni tek puçrat 3 herë në ditë, derisa të ndiheni se është përtharë. Listerina ka veti antiseptike të cilat përshpejtojnë procesin e shërimit. Sheqer për gromësimat. I urreni momentet kur filloni të gromësini? Shumë prej nesh pin ujë për të lehtësuar këtë problem, por një zgjidhje shumë e mirë është sheqeri. Thjesht gëlltisni një lukë çaj sheqer dhe do të shpëtoni më njëherë nga gromësima. Limon ose ullim për të vjellat. Personat që udhëtimi me makinë ose mjetet të tjera, transporti, u shkakton të përzierat dhe të vjella, u rekomandohet të përtypin limon ose ullim. Këta komponent ndihmojnë për të tharë pështymën dhe për të larguar ndjesinë e të vjellave.